Me lua përgjithshikuese Kanal 10, po takohemi kështu me emisionin Kampionët, dhe sonte në këtë arenë të kampionëve do të diskutojmë për futboll, por kësaj javë do të diskutojmë për Superligën e Kosovës, e vikendin që e lan pas ka mbaruar xhiroja e 6. Jemi nga ambientet e sportsbarit më të ri në kryeqytet, host and guest, që është Niko Qeri, arenës kampionëve, që si që përmendin Arda Basante, do të flasim për xhiron e 6 të Superligës, derbin më të madhë në vend, derbin lokal ndërmjet Dritës dhe Gjilanit. Balkanin, si lideri pa kontestueshëm në kryet e tabeles, fitoren e Prishtinës me 4 gola të Oto Gjonit, vazhdon befasia e negative. E lapit. E lapit, që pëson disfatën tjetër, disfata e 5, dhe natyrisht ndesha që nuk dha as gola, as fitues Feronike me skuadrën e Trepshës 89. E për këto do të flasim me një super panel. Sonë të tëftuar në kampionët janë aktarët e kësoj gjiro që e kemi lën pas. Ismet Munishe, krye trajneri i klubit futbolistik Ballkani. Mirëmbrëma, mirëse erdha. Mirëse erdha. Mirëmbrëma, Ismet. Kemi këtu drejtorin sportiv të skuadrës kampionët, skuadrës së Dritës, Valion Zymberi. Mirëmbrëma, mirëse erdha, zotri Zymberi. Një tjetër trajner dhe analist i emisionit tonë, zotni Faruk Statovci. Mirëmbrëma, mirëse keni ardhur. Mirëse erdha. Mirëmbrëma edhe për ju, Faruk, dhe kemi edhe përfaqësuesin e skuadrës së Gjilanit, zotrin Sevdael Rovelli, drejtori i kësaj skuadre. Mirëmbrëma, mirë se erdhët te kampionët, zotrin Rovelli. Mersi ti, Emil. Faleminderit. Faleminderit gjithëve edhe një herë. E këtë transmetim dhe këtë debat po e nisim duke i ndjekur pamjet e derbit më të madh të vendit tonë. Ndonë se pashikues dhe ju në shijën, si që mi mësuar gjithmonë, ta ndjekim këtë derbi të Gjilanit, por të krejtë Kosovës, mund të themi, është zhvilluar loja Drita dhe Gjilani, kampioni aktual dhe nën kampioni aktual, janë do në paqe. Hajde të flëmojmë e të diskutojmë. Pa gola në Gjilan, ndeshja ndërmjet dy ekipeve që pavarësisht, pa shikues, me shikues, gjithë një e ka atë interesimin e vetë dhe atë rëndësinë e vetë. Valion, po e nisi me ju si si kampioni Superligës, si ishte kjo ndeshje dhe a mund të bënte Drita më tepër në këtë takim? Sigurisht, çdo derbi është i veçantë, si cilë derbi e ka atë veçantinë e vetë dhe kësoj radhe, nështë ajë mangësia e këti derbit ishte sigurisht vazhdimi i kësoj gjendjet pandemisë, do më thonë pashikus. Normalisht ka qenë një ndeshje e rëndësisë vetë, edhe pse jemi në fillim të kampionatit, gjithmonë kur luhet derbi lokal nuk ka rëndësi se aje në fillim kampionatit në fond a vendosë diçka po jo, kjo ndeshje gjithmonë është interesante, është jashtëzakonisht, ndoshta me thonë me edhe me presionin e madhë për vetë faktin, sepse qytetin ndohet në dysh, edhe normalisht që kjo e bën pak, me thonë pak ma të veçantë, gjithsesi edhe është presionin ndoshta edhe ma i madhë dhe tek lojtarët, për shkak se gjithsesi li dëshiron që derbin të fitoj edhe del kokën lartë nga ju. Normal Drita, nga 90 minutat e shfashëra, normal mendoj që ndeshja ka qenë në anën e klubit tonë, kemë bo një ndeshje jashtëzakonisht mirë, mund të them që në këtë rast ka mungu fati që nuk kemi mund, që nuk kemi arrit të shënojmë dhe të marim pikë të plota, por gjithsesi mendoj që ekipa ka reagu mirë, kemë bo një paracitje jashtëzakonisht mirë dhe jam shumë i kënaqur për këtë paracitje. Por normalisht rezultati nuk ka qenë më i miri, por gjithsesi paracitja e ekipës ka qenë jashtëzakonisht i mirë. Fitoria s'u kish bukaq. Asë juve besoj. Sigurisht. Okej, qështë ka përjetu kampi i klubit futbolistik Gjilani në këtë derbi dhe komplet lojën? Besoj në taku me trajnerin, me lojtarët, cila e gjënë komentet mas? Dhe edhe para lojës në masurit, normalisht një për lojëve mas shtira që zhvillon Gjilani është pikrish derbi, sepse ka rëndësinë vetë edhe peshën e vetë është loj me presion, edhe pse nuk ka pasin me gjatë presionin njët, është presion një asëlloje. Ndeshës ne e fillu mirë ndeshën, e fillu moralisht shumë mirë ndeshën, digon 10-15 minutat e parë, pas ta i ndryshu në gjanat në teren, edhe pas ta i në pjesën e dytë për sëri ju stabilizu, loja shkoj ashtu si shkoj, normalisht derbi jetë për më fitu gjithmonë,
pa marë parasysh pozicionin e ekipit, qëllimin e ekipit, synimit e ekipit, derbi hyrët për më fituaj, sepse ka rëndësi shumë të madha jo, kjo është dëshmue gjatë viteve, edhe na nuk arritëm me fitu, po me gjatë atë të marë parasysh si rjodhi loja, nuk është rezultati keq, edhe ky. Zotë Munishi, gjatë tërkuhës, se përmendi që në derbi hyët për me u fitu. Ju njeni si trajner që ju jeni në sësilin lojë me fitu, ke derbi s'ke derbi. A keni përcjellë këtë ndeshje edhe nëse po, që shë vjërësani këtë ndeshje, po pse ju edhe rivalt për titull Gjilanin edhe dritën me lojën që po e treguin. Me Gjilanin jeni përbal, me dritën ju vret një lojë e fështirë në mesjavë, për cilin do të flasim a vonë. E kom për cilë derbin, është më katë që luat në të stadion ku do këtë si puni ishte edhe shpresojmë që sa ma shpejt të ndërtohet një stadion sepse të dy tifozerit edhe intelektualit edhe skifterat e meritojnë një stadion të mirë edhe të dy klubet shumë mirë të organizum edhe drita dhe Gjilani meritojnë një stadion të mirë që të shprehen më mirë edhe krejt derbi, shpresojmë pas pandemis, tjetë një shfaqe me të vërtet e bukur, shfaqe mbreslënse. Soj për këtë ndeshjes, e kom për cilë, normalisht duke qenë edhe vetë akteri derbit, në kohën kur kom qenë treneri dritës, është presion njërë zakonisht i malë në dy taboret, si në taborin e Gjilanit, po ashtu edhe në taborin e dritës, gjithmonë 15-20 minutat e para po thuj se ka shumë dërpremje, ka starte, ka skuadra të hynë pak ma të rezervume në loj. Duke kalu koha, muj me thonë që sidomos pjesën e dy drita e pat një iniciativë, pat disa raste, nuk e se Gjilani nuk mujti me denu, edhe Gjilani e pat një apo dy rastet e veta, edhe prej qatë dhe me thonë që njëna skuadrë, cila skuadrë shënën të ndeshja onë bëllëte. Mendoj që drita saj përket shprejes në fush, ka qenë me e kjartë, në raport me Gjilanin, edhe ka qenë me e kompletume. Ne e dim se të Gjilani ka pas shumë mungesa, ka pas shumë dëmtime, na që jemi në rjedha, që jemi në për cilje të ligës edhe të skuadrave. Nuk e ka pas të letë treneri me zoni që ta bëj ndeshjen për këtë, ta pregadis ndeshjen për këtë derbi. Normalisht është një presion që po i bëhet treneri Gjilanit, nga opinioni, nga tifozit. Edhe më ka pëlqy jashtëzakonisht shumë për kraja që i ka dhonë presidenti i klubit edhe shfrytëzoi rastin. Me të vërtet, duhet më mësu presidentat me i përkra trenerat në këtë mënyrë, sepse besoj se presidenti edhe kryesia Gjilanit vendosin për disa gjëra, nuk mund me vendos opinioni, aja ka të regu këta edhe ma herët, edhe për këtë arsye më pëlqen shumë, mjarë zakonisht shumë, në aspektin e udhëheqjes ekipit edhe në aspektin organizativ, duke marë parasysh gjitha këto se o dashmi përmen se kam pas impact edhe në lojen e Gjilanit, besoj që prap në fund nuk është se nuk është rezultat real. Drita për me dasht me fitu është dasht të jep edhe 5% ma tepër. Do me thonë 5% ose 10% ma tepër, ndoshta me këmgull, ndoshta edhe kishin fitu ndi. Ta Shismet Pës, si lider në ligë me skuadrën tuaj e Balkanit, mësë shumë të që ka shkuar për shtoti kërë rezultat ka qenë skuadrës tuaj. Kampionati është i gjatë, edhe ne kemi për cilë ndeshjen, unë e kom për cilë ndeshjen ma shumë, e kom për cilë skuadrën e dritës, sepse e kemi kundështar të radhës, edhe me thonë mëra dy ditë me pushu edhe qëtunën, tani pushu edhe dilën, i këshyra kështu për kadale, i analizohë. Për qefi. Për qefi, bon analizat aty pak. Edhe, me thonë drejten, nga ka shku për qefi, s'nga ka shku për qefi, është herët me... Me mendu ata. është herët me mendu në atë aspekt. Faruk, si ka qenë derbi,
ka qenë i knaqëm për atë çfarë kanë treguar futbollistët në fushë, sepse jemi mësuar zakonisht për çim bukuria e derbit janë edhe tifozët. Kësaj radhe munguan tifozët për arsye të cilat tashmë i di. Mirë po, mbasi kjo ka qenë mundësi për t'u dhënë hapësirë dy ekipe për të treguar atë çfarë din dhe çfarë kanë cilësi. Në anën tjetër e kemi Ballkanin lider të Superligës që vazhdon të ketë paraqitje të jashtëzakonshme, Prishtina që bën një rezume të kësaj gjire të shkurtër para se të hyjmë në analizë. Një javë ndoshta jo zakonshme, që kemi mësuar ta shohim para një derbi siç është Drita dhe Zilane, sepse ne jemi kënd dëshmitar, unë kam qenë edhe fot, kam pasur edhe fot në tim edhe në këtë derbi, sepse kam luajtur një kohë në Dritë dhe ka qenë derbi Drita Zilane, ka qenë gjithmonë derbi. Edhe gjatë tërë javës jemi mësu të shohëm mirë që organizohen intelektualit, skifterat, e bojnë interesant edhe futbolin përgjithsi në vendin tonë. Kjo ndoshta e ka zbe për arsye që situatës dhe cila është situata nuk lejan tjenë tifozët ata të cilet u mendoj gjithmonë janë aja e mire e futbolit në përgjithsi. Por në onën tjetër, ndoshta edhe në këtë moment edhe për të këshim posë mësë të ishkonë kjo situata e Covidit, në atë stadion i cili përmendimin tim nuk i ngjon stadionit dhe nuk i ngjon edhe përmendimin tim nuk është dosh të lejohet zhvillohet një derbi që është Drita Xhelon, sepse ai stadion vetëm në stadion nuk ngjon në këtë moment që është. Edhe është mëkat me luajtë dy ekipet, ndoshta prej ekipeve më të organizuara vitet e fundit të luajnë në një stadion siç është siç ka qenë ai në Xhelan. Sa i përket ndeshjes, unë ndeshjen e kam pa. Gjithmonë është derbi me presion të dy ekipeve, kanë presion të dy ekipeve sepse po të pyes të dy ekipet ndoshta edhe titullin e hupin vetëm ta mposhtin njëra tjetrën, kështu gjithmonë është në Xhelan. Edhe është një rivalitet i mirë, edhe duhet me qenë kështu, se mendoj se Drita ka dominuar ndeshjen, në bazë të asojna që akum pasë rastin të asho. Drita ka qenë ma kërkuese, Drita ka dorë shtiturën pak ma shumë, me krasi me Xhelanin, edhe pse po thojmë ka pos mungesa, por unë mendoj se Xhelani ka marrë jashtëzakonisht lojtar edhe ka fund lojtarve. Nëse i mungojnë 2-3 futbollistë, unë e di që është mungesë, por një ekipi që është organizuar Xhelanin nuk do të ishte arsyetim ajo. Mendoj se edhe Xhelani ka mund të ndeshkojë edhe Ismeti, por Drita ka qenë më kongulse, Drita ka dashur më shumë fitoren, edhe unë mendoj se ndoshta Xhelani ka ftuar fati në këndeshje që të artoj një pikë. Kemi ngullë deklaratën e mezonit, ka qenë i knasin me një pikë, është normale me qenë i knasin me një pikë, kur një kundështor t'i bëm 5-6 shonza 100% edhe nuk të qenën. Është me atë lojë e cilin e ka bu Xhelani, në patjetër... Mirë për e derbi... Patjetër... Nuk u zënë flitën asot deklaratë. Derbi... Ndoshta treneri ka atë stilin e vetë që njërë që deklarohet, por unë përmendoj për flasë që ka mpon deshe. Drita e ka posë 5-6 shonza të 100% për të qenuar. Sa i përket Ballkanit, unë e këmë thonë edhe më herët, është për momentin ekipa e cila luën futbolin ma të bukur edhe ma atraktiv. Kje bën ato sepse niset aksioni prej mbrojtës edhe përfunduat me ata që jenë për me përfundu aksionin edhe shënojnë gola. Kjo dëmonë është e mira e asojna edhe ajo dëshmonë pëse Ballkani është tash ku është. Për Ballkanin do të flasim gjëra gjatë, të qëndrojmë edhe pak tek derbi. Zotri Rëbele, në sy të analistët unë Faruk Statovcit, nuk është që loja e Xhelanit pas ka qenë shumë dominuese. Se e keni po ajo edhe, mendoni që përnime ato mungesat të cilat edhe trajneri Ismet i përmendi kanë diku qatë shumë dhe janë faktur bazë të komponimit të skuadrës ju që mësë mund Xhelani me tregu lojë në qërës zakonisht? Shiko, unë kam respekt për mendimin e Sicilit. Faruki, si një shlejtarë dhe trener aktuale, ka e atë kandin e vetë vështrimit. Në të ju pas parasysh, vërtet mungesa, sidomos fazën e sulmit, kjo dy sulmus kryesor mungojnë që një kodë gjatë edhe sulmusi që ishte në loj ka probleme fizike, këto normalisht që kanë diku. Si do qovë në derbi, është e fështirë me parashikue, si do të rrjedh loja. Jo gjithmonë më i miri fiton, jo gjithmonë ai që unë formës e në pozitë më lartë fiton. Në derbi dozën e gjanat pa parashikushme, thashe njësëm lojën shumë mirë, në ndërkohë këthej loja në 5 minutës 15-20, pjesën e dytë për sëri u stabilizum.
Unë nuk isha me thonë që është e fati, ne kemi marrë një portier, edhe portieri është pjesë e ekipit edhe ajo është për mindimu aty ekipit. Nuk ka qenë punë fati, po ka qenë punë çështje që ne kemi një super portier në portën tonë. Normalisht edhe pjesa tjetër e ekipit e ka bërë punën, vetë sidomos në defanziv. Tash pjesën e sulmit ne e kemi pa, nuk është vetëm për këtë ndeshje, ne edhe në vazhdimsi këto gjëra vimë tu pasën probleme, se nëse e marrim krahasimin me 6 gjërat e kampionatit të kaluar, dikon i kemi pas 20 gola të shënuar. Ka qenë Bushic, ka qenë Razak në ekip, ata nuk i kemi, po na tash edhe nuk mujmë shumë me qajtë për ta, kur të kthehen, na du të ballafaqohemi me këtë situatë që e kemi edhe me këta lojtarë, të vazhdojmë matutje, të shkojmë për para ndeshjet e radhës. Po, 4 gola i keni shënuar. Është pak. Është pak. Është definitivisht pak, na shumë loj vitin e kalumi kemi shënuar për një ndeshje. Po, Faruk e përmendi, ka pas një përkrahje sënë nga kryetari klubit, zotri Zuka, Flerim Zuka, ndaj trajnerit, mirë po nuk ka qeni knaqur me lojen, asë se edhe me pikën e fituar. Dhe gjo, më në thash fillimisht, në derbi njët për me fituar. Na, gjithë jemi të vedeshëm, gjithë e kemi atë dëshirë. Në Gjilan, jo vetëm për trajnerin me zani, që nuk është temë absolutisht çështja e trajnerit në klubin tonë, Gjilani ju ka dhënë vazhdimësi mbështetje gjithë trajnerve që kanë qenë aty. Mbështetje gjatë edhe për dallim prej shumë klubeve tjera, është politike e klubit, edhe këtu nuk kemi shumë edhe çka me diskutue. Trajneri ka mbështetjen tonë të plot, kryetarit, kryesisë, gjithë stafit, i qëndrojmë mbrapa, edhe mbështetjen padyshim edhe lojtarëve. Tash një pjesë e tifozëve, analistave, normalisht mund mos më kanë të kënaqur, sepse Gjilani ka synime për krejën e tabelës, për vendin e parë, për titullin e kampion, dhe kjo mund më bëjë disa njerëz që ndoshta më shpreh pak nështitë e tyre. Sidoqoftë, na vazhdojmë tutje, kemi shumë lojë me lutje, kemi edhe 30 xhelo, kemi mundësi me rikuperu, po shpresojmë që secili ekip që i ka ato probleme gjatë kampionatit, na po shpresojmë që i kemi kaluaj, kemi lënë mbrapa, edhe të shkojmë pasaj para me ndeshjen e radhës. Nuk më pa u kyç gjithë vartem, sepse kjo po thotë ju ka dhënë mundësi gjithmonë Gjilani trenerat tjerë. Cili trener i ka dhënë mundësi më shumë se me zonit Gjilani? Gjithve, sot e prezintit Arnon Mojnë. Sot kemi shkarku para me zonit që i kanë hup dy ndeshje resht. Sa është e vërtet asë njën? Asë njën? Po në Kosovë jetoj. Për Gjilani e 4 vitë dhe të gjithë gjithë. Cili trener e kështë i duru ju, sikur me zonin? Gjithve kemi duruen, të parok. Gjilani ka... Unë në Kosovë jetoj, unë në Kosovë jetoj, vesë Sharomi, vesë Sharomi. Nuk marrë përgjësime folë për Gjilani e para 4 vitë. Unë e flasë gjithmonë atë aspektin që është organizum Gjilani. Qëfar lejtor është ka Gjilani edhe qëka për të regën Gjilani? Falenderit për përgjësime. Ti po duhe këna hi 15 minuta, loja luet 90 minuta. Me dim. Drita të ka dominue gjitha aspekte ty. Ti po duhe për tjeri, normal që për tjeri është. Veç drita e ka posë 5 shonset 100%. Jo, si më kanë 100%. Ti e ka posë 5 shonset. Mirë, ajo është çështë jote, unë e kuptoj edhe të kalu mundonë që ti ke luajë drita dhe keni simpati për drita. Asnjëherë. Unë jam vetëm, jo, po nuk është vetë. Je shumë nuk apo unë kërkoj. Unë kam çdo respekt për organizimin e ju. Po nëse folëm ndeshje çka ke po, leti të kalumën. Kallëzëm në lojë çka keni bëu ju. Ju keni marrë lojtor fond lojtorëve komplet ekipën e keni. Nuk obet çështje këtu për ekipën e keni Shqipërinë atje këtu për marrë. Këreti keni besuar trenerit, i ka marrë lojtor për Shqipërinë. Po. Çfarë problemi? Keni lojtor më të mirë. Çfarë problemi ka këtu? Ku ka problemi këtu? Po problem po të kallëzoj. Sa po shezon dy që i kam Shqipnisë. Po të kallëzoj që si. Ku ka problemi? Jo, po të kallëzoj që si Real deklaron se po duhet 15 minuta u kthjellum. Su kthjellt hiç. Ju pa të fat me drejtë. Jo, jep zor shumë, mos jep zor shumë se nuk i ka pas shumë. Jo, po të kallëzoj se si. Po unë po shoh kështu. Unë jam Real. Jo, jo, si Real ti je shumë subjekt. Ti je sulmuar mua, ju luajn dritë, ku luajn dritë se çavo liçi ku luajn dritën e. Ku luajn dritë? Si un pagu, thjesht. Ne do të mbi pagu Gjilani për luajn Gjilan. Ku luajn tre, ku luajn 15 ekipes, disa atenti. Valla që së di, nuk e di, pak karënësi, pak karënësi. A dhe me të nëgje? Po, njërë me besë të kënë krasa për emision. Zëtë një statuë. Unë e kam zdo respekt edhe për kretorin, që jem pështetë, unë jam përmi pështetë rënjërat. Gjëtë, më një më kom përmi pështetë. Ja, do të më jodhon rapsi. Do të tashat. Do të më mbështetë asu. Më mbështetë. Po, do të më mbështetë edhe tatë Kosovës. Që i kini jetë, që i Kuferi keni pali u. Është punë jonë ajo. Nuk kanë nevojë për drejtën. E, po është punë jonë. Zotë Satovce, kam një pyetje, zotë Satovce. Nuk është çështje për juve. Zotë Satovce, me lojën që e keni po deri tash, me lojën që e keni po deri tash të Gjilani dhe Dritës, si i vlerësoni me synën e juaj? A janë me të vërtetë pretendent për titull të kampionit? Më pas do të flasim edhe për Ballkanin. Por me këto lojë që i kanë treguar deri më sot, madje edhe me derbi. Unë edhe 10 sezonin e kaluam s'jom pajtu me lojën që ka zhvillu Gjilani. Unë nuk e maja ato. Gjilani në fund, kur është desht, i ka fitu 3-4 ndeshe, edhe ka kopë Evropën. Unë personalisht, për flasë për veti, kur ka dollë Gjilani në Evropë, unë jim puni knaqë. E dimse,
se duke u bazu në atë përvojën e futbolistave që ka, që kanë qenë pjesë e ekipeve në Shqipëni, që kanë marrë pjesë nga ndonjëra ndërkombëtare, sepse unë kam thonë gjithmonë, e mira edhe keqja ne dojmë së bashku. Nëse Gjilani apo Drita apo Ballkani ka sukses në arenën ndërkombëtare, ne vetë ritmi si ligë, si shtet ritmi. Edhe unë kam pasur shumë besim, edhe ato ka bërë Gjilani se ka luajtur në një ekipë në apo Elli, i cili është vështirë mi përballu apo Elli. U shparaqit mirë. Po unë jam konkretik ndaj lojës që ka luajtur Gjilani. Gjithmonë. Në kampionatin tonë. Në kampionatin tonë nuk mund të pajtu për shembull me gjithë atë cilësi. Me gjitha dalitorë që i merë, në raport me cilësin që e ka, unë është po vlasë, me përzgjithë, ka në rote e vetë Gjilani, super organizim ka bo. Ato së një më hëngër kush, e ka këtu i Gjilani, kjo kryesi i rjetë është për shumë, për 360 shkolla, më sëjma shumë. Lejtorë që i ka, lejën që i beshfoqë, unë e kënë rasojnë, nuk kam kur që personalu në me Gjilani. Për kundraze, po ju lafdanë për rasimin. Për çka kësaj, po drejtori dhe kryetori të jurës në fazë zërofetit. Do, kujarë, drejtori është aty prezent. Këta e kam bo, çka ka li, pa e këta e kam bru. Pan. As një transfer këta se kam bru, këta i ka bru. Ta është nëse s'po lunë, nëse s'po jetë, këta s'kam faj, normal për zinë e mërë treneri. Ashtë, Ismeta, ashtë kështu. Trener. Nëse më bërë me mbyllë, ta. Po, vjetë drejtori që me mbyllë. Mos, kjo puna të ka pëlqy Gjilani ty ose tjerve. Kjo është definitivisht subjektive. Ti mund është me pëlqy një loj tjetër futbolit, dikush e pëlqen një loj tjetër futbolit. Vesh mos harra, Gjilani o ka në ekipi me sulmin matë mirë ligë, kampionatin e kalumë. Gjilani për një gol nuk u ba kampion, një gol, adin një gol nuk u ba kampion. E thash ajo mundet më kanën që ty së të ka pëlqy loja, ty pëlqen diçka tjetër. Po pak me gjatë është mirë më përmbajtë, se kemi edhe të tratë lojë, se dhe vitin e kalu më ufojë, shtu Gjilani bin, s'monët kjo ekip, monët vendin e 4, vendin e 5, po na dulëm në Evropë, edhe për një gol nuk u banëm. Presmi edhe pak. A kemi qitë knoqën me ato qëfar ka rritur Gjilani? Jo, na kemi synu titullin, po një kampion del, në fund del një kampion, një del. 5-6 ekipe hinë për titull, një anë del kampion. Edhe na jemi të vetëshëm për atë farpune. Edhe këtë vetë, na do të luftojmë deri momentin e fundit. Me Dritën, me Ballkanin, me Prishtinën, me Feronikelin, edhe me ekipet e tjera, po na e dimi që njën fut del kampion. Duke i parë këtu, kritikat edhe tifoz edhe të analizve, të cilat ju në base mund të shikoni me një sy tjetër, gola pak nga skuadra, një humbje e thell nga Feronikelit, mos triumfi në derbi, a janë probleme për të shqetësuar tani për Gjilani? Na edhe një vitin e kalum, 4 një kemi hub lojnë e parë për Mitrovicës. Pastaj kemi pas një sëri tjarë zakonshme të fitore. E kemi hub derbi në parë, jemi këthyje për sëri. Kemi pas një seri të fitoreve, kemi hub derbin e dytë, kemi pas një seri të fitoreve, kemi fitu derbin e tretë edhe në momentet vendimtare, kur Odesh Gjilani me reagu, ka reagu. Mas pandemisi kemi me rezultatin matë mirë, paraqitin matë mirë, kemi pas 8 fitore, 3 barazime. Unë e kom besim trenerin, kom besim në talitarë, tash futbolin nuk shkon edhe kej që shkena qepna. A më gëtëm, po, kjo qështja tifozve, qështja disa analistave, na për përsërisën kam respekt për mendimin e si cilit, po nuk e kemi ndërmend më këthuje dhe mi dëgjue kush ka pëtët se atër du të mi marrë një 5 trenera, nuk ka vend për panik të skuadra për momentin. Absolutisht, na kemi super litar, edhe vitin e kalum kemi reagu, kur edhe është përsëri kemi me reagu, edhe jemi aty derin gjirën e fundit kampionatit. Munishe, në mes Dritës dhe Gjilanit, Ballkani këndëshe rival matë fuqishëm për titull të kampionit. Du pak mi përkëthy Farukun edhe drejtorin. Hajde për këthena. Faruku po thot njërën e vetë që Gjilani në raport me kualitetin që e ka, në raport me buxhetin që e ka, nuk po shprehet, dhe me thonë. Këtë pun për din edhe drejtori, se kjo për nërvozohet kër për fletë këtë, dhe me thonë, kjo me konë që sështë që ashtu nuk reagan, po s'pi për lëqem. Me konë që është kanë drejtura që ashtë interesant ashtë adin se publiku kanë qef me përkëthypan. Apo këptan. Edhe, normalisht që në sport, kër janë shpik analistat, edhe kër është shpik presioni i medjave, presioni publik, nuk është shpik badihava, është shpik mi bo presion ati tjetrit, mu shtrenguaj tjetri. Gjdo presion mediatik, gjdo presion i tifozve, na e kemi përjetu edhe si lejtore dhe si trenera, na është dosht me reagu. Ka qenë edhe vjetë kjo presion, vjetë ka reagu Gjilani, drejtori po harronë se edhe vjetë ju ka po presion. Do me thonë,
klubit e lojtarve, trenerit, apo kupton, me, ajo është nesër na bot neve, mas nesër dritës. Të këta është dhe presion edhe ma, është edhe ma... Ma i madhë. Ma i madhë. Pse ma i madhë trenerës? Tifost, tifost dhe me thonë, jënë ata që e shprejnë, po, normalisht, ajo është, kush mirët me sport? Do të më mësu me presionet në rast të rezultateve ose të mungesës rezultateve. Ose në rast se ti del jo për objektivave, po në rast se ata shojnë që ti ki shenja që do me dalë për objektivave, ose që nuk je mrena objektivave me lojen. Mirë, po në këtë rast, drejtori din pun të ma mirë aty në Gjilan mrena, se nuk jënë të kompletum, edhe këta lojtarë që nështë e kanë lujtë derbin, që me zërë jo mbo me lujtë derbin, nuk kanë qenë formën e mirë fizike, sëpse kanë qenë dëmtum, edhe normalisht, tash për me përmbyllë, që Gjilani do tjetë deri në fund kampionatit skuadër shumë e fortë. Me këta lejtarë, me këtë trener, me këtë kryesi. Soj për këtë dritës, unë dritës i tutë në masë shumë, këta e dim pse. këta e dim. A për guptan, i shala. A mu e ditë dhe në atjertë? Pas, qëre, une kom respekt për tifost. Mas por është klub që i kom punuat. E dyta, kom respekt për tifost. Edhe vjetë, jëm nalë në disa momente që shërë i klubit që e respektoj që i kom punuat të, edhe për shkak se i respektoj tifost. Dhe di me konë shumë i papërshtash. Me thonë, në raport, me diçka që i kom posë shumë drejtë. Me thonë, kjo është, shpresojmë që si vjetë, zhvillojmë një kampionat mirë, se të bo më abet parëzit tha në Evropë nivel tjetër. Jo nivel tjetër, po këta s'mujnë me nga. A ekipa e më nganë me atat Evropës. Këna me po. A e ke përcilë ndihë? Nivel tjetër. Ja, vësh, te kry. Njerone, te kry, one, masanenat në dizhë, aji nuk ka problem se po devaluot dhe botë. Nëse e ke përcilë ndihëshën... Po leve më së më kalëzo për ndeshët e vështë për volej bolë. Do me thonë e ke këshyrë kampionin, apo? Te kryon, e ke këshyrë kampionin. Po me marrë e shprej Kosova e ka këshyrë kampionin, valjon, ajo nuk diskutohë. Te kryon, e. Po, ismet, une. Së po mujna tha me nga, po, normalisht nuk mëni me nga. Së mëni me nga. Nuk mëni me nga se kur diçka kryot artificialisht, nuk e ka bazamentin e fort. Do të me kryu, na do të më mësu, edhe si popull, edhe si shtetë, edhe si klube, me kryu të gjana me bazament të fort. Jo me kryu të gjana si shkum atë detit. Apo gupta. Valjan, balkoni ma shumë të tutët dritës. Si e komentoni këta? Po, është normale. Kër e ki përbal kampionin, sigurisht që ndoshta nuk do të mjë tutë, po do të me marë me shumë seriositet. Këto normal që se cila ekipe bënë. Edhe normalisht edhe për këtë kampionat, na e dim që normal që keme pasë fështirë me se cilën ekipë, për shkak se kretë janë të motivume se lujnë këndër kampionit. Sikur se qëshishtë e në derbin e fundit, normalisht ato 10 minutat që u tha që Gjilani ka lujtë ma mire e diçka, ka qenë jashtë zakonisht një presion i madhë edhe një agresivitet i papar i Gjilanit, për shkak se kanë lujtë me krenarinë e qytetit, kanë lujtë me kampionin aktual edhe është normale, deri se në stabilizu gjanat, më pas ditë ku që ka kontrolu ndeshë, nuk diskutohet. Ajo shka është e veçantë, që thashe dhe pak ma herë që derbi gjithmonë s'il diçka të veçantë, ka qenë në këtë derbi, ka qenë edhe gjyqtarët që për herë të parë kanë referu, gjyqtarë nga Gjilani kanë referu një derbi që nuk ka ndodhë më për para. Në këtë rast nëse s'ka fitu drita dhe Gjilani, atëherë ka fitu Superliga e Kosovës, sepse ka fitu një katërshet gjyqtarëve jashtë zakonisht të mirë edhe me shumë potencial për në të ardhmen. Lirisht është komentue, është folë, është përfolë që në fund dritës ju ka muhu një penalti klasike edhe gjithë opinionistët kanë thonë që ka qenë penalti, ma dje edhe une me synin tem që e kumpo, e kumpo që është... Nëse regjia mundë të falë për mena alëshu, e kemi ndonjë. Por gjithësësi, ajo është shumë pak e rëndësishme është që një referim gjatë 90 minutave ka qenë jashtë zakonisht perfekt, me një loj tamon, me një loj burërore që kalon të lutë, zhvillohet në loj edhe për këtë sigurisht që duhet
duhet një bravo e madhe për ata gjyqtarë, cilët me një peshë kaq të madhe, një ndeshje me rëndësi ose me një presion kaq të madh, për shkak ka qenë shumë e vështirë edhe për ata sepse janë Gjilanit edhe nuk e kanë pas lehtë. Sigurisht që e kanë pas më vështirë se gjithë gjyqtarë tjerë që kanë referuar ndoshta derbin një herë, e për atë duhet ju thëjmë një bravo të madhe, edhe Superliga ka fituar një katërsh gjyqtarëve jashtëzakonisht mirë. Si vlerëson këtu komentet e Ismitit? Nuk është hera e parë që Ismiti bën kësi komente, po definitivisht i ka dalë boja më kësaj pune, sepse drita ka dëshmu edhe në gara evropiane që është një skuadër shumë kompetitive, ka bo parasitje fantastike me cilat jenë krenu krejt Kosova, se ka bo një futbol e jashtëzakonisht bukur. Nuk është e vërtet aja që thot që pak ma erët thashi nuk muj me vrapu. Intenziteti thashtë cila është në garat evropiane është larkë për e neve, për shkak terineve, për shkak gjithë shkajt. E sa i përket asoj që na muj me vrapu, as muj me vrapu, e kemi të regu në televizion, kjo ka mujtë me përcilën dhe ishen edhe me Legia Varshavën, edhe me Sileksin, edhe po besoj që u kënosh me futbol. Po, sa e përket këtyne komenteve, Ismiti gjithmonë ka vazhdu me boksi deklarata, kështu që nuk janë diçka interesant. Masë fari më së barë arrogancët i rinë futbol, apo këptan, ka mujtë me përcilë, s'ka mujtë me përcilë. Sigurisht, unë po besoj që e ke përcilë. Tash, unë atë ngova, së ndërpreva. S'ka problem. Masë fari edhe me ma i kultur umba. E dyta, hinë ti në Google, zone hinë atë lypa në Google ty, që mbone replika tje, poshtë ti ishe referi volejbolit, la. Apo këptan, ti tash, kur të falqë për futbol me mu, me pas pak respekt. Apo këptan, pavarësisht, unë qa flasë, tek flasë, apo këptan, me pas pak respekt, dhe mëse ba arogant, nësë të pëtë këshyri, në gjithë emision, arogantës anejnë, arogantës kënejnë, edhe jetë gjallë i riti. E keni këshyr loja në dritë, ose keni këshyr gjithë besarë, se së është futbol, është gardë kompare, e kam të patë të kovësht. Dijam. Unë nuk jam asë prene, asë futbolës, unë jam një arogancë, unë jam një drejtori klubit, edhe me nëjë që është një klubit. Unë me folë me argumente, jo me arogancë, të dole pak. Nuk është argument drita që është kampionat ka bo për fosë si për fosë të mirë. Nuk është argument. Në nëshman, klubin e Gjilane thot me krenarin e qytetit. Kënë nuk është tifazë, me full tifozi, unë është drejtori klubit, du të me rujt pak nivelin. Me full tifozi, intelektual, me skifte, e ratë, unë e kuptaj. Ata kanë tjetër vokabular, tjetër është drejtori klubit, du të me majtë vetën pak. Se dhe du të mjëllon këty në trive pak mësim se... Po mënoj që kulturën në mësimin dhëtë me marë prej dritës, për shkak se ka paracitje, ka organizim, ka gjithë shka që është perfekt, edhe mënoj që është shembul i mirë për krejtë Superligën, qofë për aspektin e trenerve, për qasjen, se që stilën trenerët në klubin e dritës, për organizimin e klubit, për gjithë shka, unë mënoj që është shembul i mirë që tjertë mund me marë mësim. Pa dyshim. Dhe është amë dëllidhore në falë se dhe kesh po se drejtori Gjilonit të tha dë analista. Dë analista jo përthuj të tifarok analist, direkt thumë se musën vjekeq. Unë thamë direkt. Analistat nuk i jekun trenerat, ti ke përzgji senet. Po une nuk i thamë senet të mirë të keq, nëse nje pak. Edhe une nuk thash që Gjilonit zbohet kampion. Edhe këto e përzgjive, se the ka dalë se herët është. Une nuk flasë qka vjen, se s'jem e vlio. Une flasë qa pun po. Po kupton, ti po fletë qka vjenë, ka dalë se herët është. Une s'thash që zbojë Gjiloni kampion, ti përzive senet. Une nuk di qka vjenë, asë nesë la zëtë dhja jem gjollë. Flasë qka poshë, qka kun po në dilën fulla. Me që jemi këtu qka keni poa? Edhe trenerin së të ndrej une, po me nimi që kam une, ku më ta thonë? Zotë një statusi, Ja, gjithë, maje, Alba, gjithë, maje mendimin, farë, absolutisht, maje mendimin. Edhe, na jemi analista, dojsta më ta li, drejtar. Une asë nuk vendrej trenerin, une veç mëj me thonë, gjdo lavdat për ju e si kresi. Këto kur kusht jam arë. Falënderit. E këni këthy Gjilanin, ju, Drita, Balkani, ju jini ata që i këni dhonë të mirë ati futbolit. Ju jini me organizimin e ju, që na njemi krenar me organizimin e ju, apo kuptonë? Faruk, po nuk mëj me ta përkërojnë një trener, une... Mirë, po është qështë e jotje, pëse përkërës disarë, kjo është subjektive, kjo vlerësim joti, këtë në regullë e matë pjesë. Për 4 vitet e fundit që i na jemi, Florim Zuka, kryetari i klubit, edhe unë jam në atë klub, Gjilani kanë ndruar 3 trenera. Prishtina, Balkani, Lapi, Drita, këti kanë 4-5 të tjendru. Nuk është shprejhi... I këni ndruar 2 për mrena vitit e këni lëmë të 4 vjetë,
Kjo ka shkruar, ka bu diçka se ije. Ata shumë spekulim ti. Si bu diçka ju ka bu, shka këshirë nëse, së është e mërë. Kjo është banale, atare, kjo është banale. Me që jemi të kjo loj një gjatë fundit për derbin, ishte penalti apo së ishte penalti ajo që sa po e pom, nga percepcioni juj? Qërë në këse rostesh, neve nuk në atakon fort me i, sepse kemi rostën në për ligat, kemi rostën në për ligat ndryshme, kur shqyqohet në varë nashta me 3-4 minuta dhe prap morin vendim edhe prap neve nuk në abin që është e drejt. Në këtë rast, po mendoj, pse nuk është dosh mu po penalti? Është derbi maj mal, është minuta e funit e ndeshës, plus është një dy luftim. Faruk, pse ka bin, ja, ja, nga më, pse ka bin, qërgjë, pse ka bin gjyqtarët? Base, që shë përmendi, Valjoni, gjyqtarët e Gjilanit do të këshin pasë respektin edhe ma, ja, ja, ma si kur tishtë e penalti e ta referonin penalti. Se se ka bin dhe referin, se se ka bin dhe referin kryesur me qenë penalti, e kjo është jetër se. Dora e ka sriot regjes kur e mon litorën e Gjilanit. Edhe e ka cilësu si duheli dy luftim, edhe nuk e ka bu penalti. Kjo, kjo është krejt diska tjetër. Unë pomendoj, unë pomendoj, unë pomendoj, unë pomendoj, unë pomendoj se ka bu mirë, se ka bu penalti. Mendimi jam është personal. Sepse ku më shishu zi soher, është e vërtet që mbohat Kastriot Regja, po dhe Kastriot Regja e ka dërën midhë futbolistin e Gjilanit, gjithë që e ka diskutu, e ka vlerësuaj si, si duel, e dhe ndoshta ka qenë nuk ka arsyetona e funin ndeshje, sepse penalti... Për atë duke me tonë, që penalti referuar... Mos merret ajo si bazë më fundin ndeshjes, derbi... Unë përmendoj Dora Kastriot Regjes, që është mbojt në litorën e Gjilanit, e ka cilësu si, si duel, edhe unë përmendimin tamë, mendoj që s'ka gabu që se ka bu penalti. 19 gola të realizuar nga skuadra e Ballkanit, që është edhe lidere e ligës. Mirë po, drita i ka dy ndeshje më pak. Valjon, si, si e shekë këtë duelin, sepse qyshtani po, po, po vrehet ky dallimi ndërmjet dy ekipeve që edhe vitin e kaluar kanë qenë duel deri në fund. Sigurisht, është fillimi i kampionatit edhe është shumë herë se të flitet ndoshta për një shkputje më të madhe apo për për punën e golave të shënuar. Sigurisht jemi vetëm në fazën fillestare edhe ka ende shumë për të luajt. Ballkani edhe vitin e kaluar ka qenë një ekip jashtëzakonisht i fortë, edhe si vjet mendoj që edhe me këto lëvizje të fundit që i ka bërë, mendoj që është një prej konkurentëve kryesor për titull së bashku me Dritën, Gjilanin, Feroniklin, po Prishtinën sigurisht, por mendoj që është shumë herët edhe ka shumë shumë lojë për të zhvilluar. Ajo është kaq Ballkan me këto lojë që i ka treguar deri tash. Ka bërë paraqitje shumë shumë të mira, sigurisht është ekip që mundet shumë vështirë edhe normalisht që kjo e bën edhe interesant. Gjithsesi fusha është ajo që mbetet për më pas se çka do të ndodhin, si do të rrjedhin gjonat, por gjithsesi mendoj që Ballkani është një prej pretendentëve kryesor për titull si vjet me këto lëvizje sidomos që i ka bu në kohën e mërkatos. Ajo që është më interesant, domethënë këtë vit, është sepse kanë kemu ballavaçu katër herë njëna me tjetrën, edhe varësisht prej rrjedhës të kampionatit apo prej formave të ekipeve, ndoshta do të ketë edhe rezultate të luashme, por ndoshta me një ndeshje do të fitojë një nga ekipet, ndoshta ndeshje tjera do të fitojë ekipa tjetër, por gjithsesi mendoj që është një ekip jashtëzakonisht dhe ka të treguar lojë shumë shumë të mira. Ismet, sa ishte vështirë nga kjo, nga këndi jonë, u duk vështirë ndeshja me Arbrin. Sa ishte vështirë për ekipin tuaj ti pranosh çesh thjesht dy herë disavantazh nga Arbria, një skuadër që vinte nga liga e parë, mirë po që po dëshmohet që nuk është më befasi. Në anën tjetër ka pasur një ankesë të klubit me njëherë pas ndeshjes se është bërë pa drejtë në disa raste. I kemi më pas edhe kontestues se sa i përket penaltive, njërën për ju, njërën për ju dhe njërën për ata që nuk u dha. Sa i përket ndeshjes edhe kualitetit të Arbris, ata pikë s'pari me meritjen në kuadron Superligë. Po. Dyta është klub që është organizu, e ka një trener që unë e kam mikë dhe respektoj shumë, e një shumë i realitetin e futbolit Kosovës. Është matin futbolin e Kosovës, pa ndërprej. Edhe sa është një trener i mirë, vlenë se sa ka informata. Do me thonë trenerat, vlerësohen me databazë. Kush e ka databazën më të madhe është trener më i mirë. Edhe ka informata për ligën. Për që ata edhe nuk po mujnë muzin, kanë ardha la me trenera në Kosovë, edhe nuk kanë mujtë të gjindën sepse nuk kanë pas informata
për ligën, për lejtarët, për skuadrën që kanë ardhë, për stilin e lojës që i luin skuadra tjera. Kështu që unë e kumë ditë, unë e kumë për cilë arbrin, edhe e kumë pasë që ka zhvillu në deshje shumë të mira. Gjitha pikë që i ka marrë me plëtë merit. E kumë ditë që do të kemi vështirë, sepse na luim, na gjitha skuadrat i dominojmë me lojë. Edhe arbëria ka lejtarë shumë të shpejtë, na kam nu në vështërsi. I kom paralajmëru lejtarët, e dim paralojës, i kom thonë që ndoshta duhet edhe me këthy rezultatin. Na pret një ndeshje jashtë zakonisht e vështirë. Edhe për mendimin të emë, une thëmë që na e kemi një farforme ndeshjen ma të vështirë të kampionatit, e kemi ek, do me thonë, të këtyne në nëngjirove të para. Ka qenë ndeshje shumë e vështirë. Me arbri. Me arbri. Edhe vetë ndeshja të regonë, gollat, lufta e kundërshtarit, lufta, sidomos, dy lejtarë shpejt, kemi pas fatin që nuk i lunë edhe një lugici, sepse dhaj është... Labinot Ibrahimi, pasaj... Labinot Ibrahimi, kapitini. Që ndër mbrojtjes, apo kuptan, Gzim Rusi, po ashtu nuk ka qenë... I lëndum, edhe... sepse do të këshim pas jashtë zakonisht vështirë, se ne e dim që edhe Prishtina, edhe Feronikli, edhe Gjilani ka pas shumë vështërsi, ka që jenë bilen në disa vantash. Kështu që ka që një ndeshje e vështirë, por është merita e futbolistëve që e kanë fitu këtë ndeshje, e kanë dashtë fitoren, nuk jenë dërzun asë një moment, edhe është një fitore shumë e vlerëshme për ne. Tash, te ky rasti që janë ankuar arbëria, a do të inkuadrosh rreth asaj, pati vend për ankes ndaj gjyqtarëve për mënyrën se si është bërë, të ajo penaltia juaj është në që ishte si është penalti? Penaltia jonë ka ekzistu, tash është pikpytje, a ka mujtë me referu edhe penalti në arbris apo jo. Dhe me thonë se lejtari ka qenë në otim e siper. Po. Lejtari jonë ka bashkë, ka... E kemi atë rastin, e kemi rastin nëse më të ashojmë. Lejtari jonë, do me thonë, e ka nal me dorë në një duel që lejohet në futbol, kër është dorë e mledhën. Nështë e ka zgjatë dorën pak ma tepër për me ndalu, mirë po problemin është të akon të lejtari arbrisë që nuk orëzu, por është që me njerë shpejtë edhe ka mundësi që... I ka utu gjyqtarët. Ka mundësi që... Ajo, do me thonë, vetëm... Po, edhe po ta kishë dhonë penalti, nuk është se... Do me thonë, nuk... Se tash du të më bo real. Unë gjithmonë një manku kër janë referu penalti dashurie... Mësë të flasim që ka ndohë vitin e ka... Par ekipet e tjera, ajtë, pesë vusën pak. Du të me konë real edhe për këto. Muj me thonë që e vetëmja, do me thonë, nëse egziston që se ka bo, ka qenë ajo që shpejt ka reagu lejtari ma stopit, edhe ndoshta aty pastaj akcioni shkon edhe kjo, do me thonë, duke ta. Penaltia jonë është e 100%. Penaltia jonë nuk ashtë... Mirë po ka mundur të jep edhe penaltin e arbris. Këte po thëmë, edhe po ta kishë dhonë, nuk është se... Nështë ta kishë qenë penalti pak ma e letë, sepse nuk ka qenë dueli... Hinë të penaltit e leta, po edhe mundet... Na kam bo penalti edhe matë leta neve. Na kam bo neve penalti që veç e ka këqyrë shtremt, lejtari e ka bo penalti. Me thonë... Penalti nësike... Apo kuptëm po. Na kam bo edhe matë leta, kështu që... Ka mundur... Ka mund, po. Statov që a i keni po aftë të gjithë osë? Në penalti e letë edhe ronë. Shdo në dërhyrje që i bëhet edhe në mes fushë që është ndërprejme a faull, edhe në gjashtë në mes që është njëjtë. Këti s'ka ka të ronë edhe të letë të. Nëse bëhet në dërhyrje si në mes fushë, si atë edhe një sankcionovët. Pra ta du me posë kujtjenë zonë në gjashtë në mes. Si personi që dy këto? A ishte penalti? Unë e kom po ndeshen. Krejt e kom po ndeshen, do më një pjesë e por, jo e mire zhvillume në bost asona që ka Balkani, me cilësit Balkanit, kurse një pjesë e dytë totalisht e dominume nga Balkani. Pamarsisht që golli u shënupi penaltis 2-3, unë po mendej se Balkani, gjithë që kishë fituat ndeshe, sepse pre minutës, pjesë e fillimit e pjesë e dytë, për mranda 8 minuta, Balkani ka bo 6 raste 100%.
Golli i dytë ka arë si gabim i mbrojtjes Ballkanit, kurse ka kyr. Po çka është me cek? Pse po thojmë Ballkani është një prej pretendentëve kryesor. Sezonin e kaluam nuk e mujti me zavencue këtë lojtarin Baftiun. U konë sen e pa imaginueshme me ndru Baftiun e me shti dikën tjetër. Kurse tash kanë ndruru të Ballkanin. Unë për gjithmonë e këmë thonë. Në këtë lojnë edhe, në këtë stotë, që është futbolli i Kosovës, ka me luë rëllë fundi lejtore. Fundi lejtore. Sa është bon nga fort e rezero. Nëse krasojmë, lejtore që i më ka ndru, i ka inkuadru i smeti i Ballkanit, që në sinja aty në futbolistët, lejtore të Arbrisë që i ka nërë, po është diferencë e madhe, nuk të diskutohet që e bujnë diferencën. Unë prapë, gjithmonë këmë thonë, pse janë kandidatë Ballkani, Gjilani, Drita, janë kandidatë sepse kanë lejtore, kanë fond futbolistëve, pa mërësisht që mungon një dë, kanë fond futbolistëve që mujnë mi zavëncua ta. Edhe këto janë ekipet e cilat kanë me luftu dherë në fund, nuk diskutohet e apumë se edhe kanë cilësi, edhe kanë fond futbolistëve. Edhe unë mendoj që kje ka bo ato Ballkanin që ka me qenë ndoshta kandidat potencial, sepse me Lindoku ka qenë edhe vjetë, por nuk ka qenë formën e tanishme që është. Nëjse ka në gjysë sezon, base deri sa... Ka ardhi gjysë sezon, hajtë ta ka posë një lëndim, tash me inkuadrimin me transferin që ka bo Armen Ploqi. Pajtë të temi Lindoku, është lejtari kryesori Superligës për momentin, njeriu i momentit, me 12 golja të realizuar nga 6 gjiro që i bjen 2 golja për përndeshje. Për shta është i thirën? E qartë, mirë po, qëfar ka ndikuar që për e thu, ka qenë pjesë e Osjekut, në cilin nuk ka arritur këndelë dhe të tari suksesin e menduar, ka orë dhe Ballkanin gjysë sezon, i mirë, po në këtë sezon, jemi vetë 6 ndeshje. Ndija, shumë lejtarë të Kosovës kanë cilësi me lujtë, sidomos të në Ballkan, Kroatia, po dikun tjetër mësta. Po këtë në varët, sa mundët më ju ambientu ambientit ku shkon. Në varët, prej mentalitetit lejtarë, për karakterit lejtarët, sa mundë, me flejt në atë filozofinë atë i shtjapët asoj ekipës. Nuk është me Lindoku që s'ka lujtë në Kroaci që s'ka cilësi. Nuk mujna me thonë që s'ka cilësi, që këj njëjtë është. Nuk mujna me thonë asë në kokës s'ka lujtë, Doku. Pse s'ka lujtë? Pse s'ka lujtë? Ndo është ashtë fështirë, se na nuk kemi qenë prezentatë i pse s'ka lujtë, se është asë ka mujtë ka qenë fështirë ambientimi i tina, apo ka qenë konkurenza, apo trenerat, filozofia trenerave shenë dryshe litarën. Pse po lunë tash mirë, është punë e trenerit pëse lunë lejtari mirë. Punë e trenerit është me këty trenerit lejtari në formë. A i ka ardhë, ka qeni lëndumë, tash u këty ka lujtë. Nuk diskutohet sepse Sulmuesi, aja e mire e futbol të është kur, sepse në mund më shenua dhe mbrojës që me së pushore apo, po kur shënën Sulmuesi, është shaj që ekipa po funksionon. Po qka është e mire dhe mund të Ballkani që po funksionon, është super formë. Armen Thaqi, i cili lunë në kra edhe shënën edhe asistën. Po, kësojna, i thamë edhe marët dhe thamë edhe para fëllqit, Ballkani ka punue në strategjit mirë. Ballkani ka prek aty ku është doshtë mas shumë të ku i ka në vitë ekipës. Unë e gjithë mërë këmë qenë kritike aty nëve ndryshimeve të moja mbrana një sezonës. Se tash kemi më këthyve të lopi. Po, është e palës gjithshme 15 futbolista, 16 futbolista, më ndërru më rana 2-3 mujtë dite, ti mërë me morë këtë mesë Ronaldo, se është problem e komponu ekipën. është shumë problem, sepse se cili lejtarë, ditë jam së ishte filozofinë e lejtarë, se të skitë qarë pa inë filozofit lejtarët, në karakter të lejtarët me ditë se qka kaj. Edhe është ku e shkurt, edhe kjo ka me qenë problem. Por ata Ballkani, edhe Drita, edhe Gjilani si vjetë s'ka bo tërshime shumë të moja, mujnë me posë atë lëjnë kontinuitetet atë rezultatet. Sepse së nuk kanë bo në tërshime, kanë thelbën e ekipe se kanë që kanë posë vjetë. Edhe kjo lënë me besu se këtë tri ekipe kanë me posë e curit mirë gjatë i kampionatë edhe kanë me qenë në luftë dherin në fundë, nuk diskutohet. Për të dhe në fundë lojës në mes të Ballkanit dhe Ardis, ishën penalti apo së shën ato që i panë? Nëse e ka bo të Ballkanit, të desh me bo dhe të Arbrisi. Por menimin temë, të desh me bo asë njënë. Shkurt, shkurt qartë. Ishin apo se shenë? A ka gjitha po ju? Referin nuk e ka bindë, unë e këmë thonë edhe në emision mërët. Referin nuk e ka bindë futbolisti i cilin nuk është desh të muqu qmetë. është desh të menetë, pas asoj shtyrjes.
Nashta aty e ka. Po flasim për rastin e ardhmë. Kurse penalli i Ballkanit, më shumë është lejtari rrok partive sa partive që shkon lejtar. Ndoshta referi kryesor nuk ka shumë me pozë ka qenë pozitë jo të favorshme. Unë për shtatë kam vonë ansort, nëse janë ansort e mirë, edhe dojmë të marr përgjegjësinë ndihmojnë shumë. Këtu ansori ka shumë me pozë partierin i cili është ndal. Ndoshta. Po nuk ka unë po tham, ndoshta më mirë ku mos më pas një orë, po edhe nëse edhe që ka bo, është bindje tina gjyqtarët, unë prapë këmë thonë, gabimet kanë me ndodhë, pos mus tjenë të qëllimshme. Mus tjenë të qëllimshme, po. Asë për Balkanin, asë për Gjilionin, asë për Dritën. Faruk, vetëm diçka sa për korekci, që u përmendë emri tifozve të Gjilionit që kanë reaguar. Nuk kanë reaguar tifozët e Gjilionit, skifterat, si tifozët, do të tëtë. Më ka orë një reagim i shpejt nga grupi i tifozëve të skifterave, e kësha posë që ta ledzoj shpejt, sepse... Ndesh ledzoj e të ndesh ledzoj e të fjali, për du mi dhamë për kësajna. Unë. Ata që dalin folin me zani, a i tjetëri, Arbënur Morina, e Sedat Pajazit, e Kushukanën, ata asë të tifo klubi nuk i lajnë me hinje. Dë ma njën ketë jashtë, asë kërësi skifterat, asë... A më kuptan? Absolutisht nuk o kjo tem për mu shqetsue, ledzej ato që po të qojnë, po ata që nga tre që shkrujnë, shkrujnë se ata së tifo klub, nuk hinë. Jo, me qithat, ka pas raste ku nga faqja zyrtare e tifo grupit janë bërë reagimet. Ska pas raste. Ka shme që të përmendëm emrat e tjerë këtu, sepse ditë personalisht nga përvojat e maherëshme. Po, Bujarë Rëzmët. Bujarë, me qenë se gjatë debatit e ka shuar në emrin tim, u lakua dhe komentua qëndrimi tifozve të Gjilanit, jemi të detyruar të asqarojmë se grupimi tifozve skifterat pa luhatshëm qëndruan besnik Gjilanit për 21 vite për kunder se nuk ju gëzuam titullit ende. Kjo është një kritik pak sa nga kjo zëtëri Rovelli. Ne vazhdojmë të mbështesim pa kushte presidentin e klubit dhe zgjedhin e ti për t'ja besuar punën trajnerit profesor Mezanit. Profesor nuk po di nëse është Mezanit, por me gjithatë. Gjilan nuk e trajnerit që i srasin me profesor. Pritëshmërit tona janë më të mëdha se rezultatet aktuale, por pak natsit e tifozve janë individuale dhe nuk përfasojnë skifterat. Kjo si rjedhoje numrit të matë të dashaminëve të klubit të cilit kanë mendimet të ndryshme. Falënderit, është reagimi i tifozërisë grupit zyrtar. Zyrtar, reagimi zyrtar. Sa i përket asoj që... Në periferi, në margjina janë ata, smirët kërkush me ta. Se kena nga problem. Se komentoni faktin që për i drejtuën trajnerit të futbolit me zani me terminologjin, me termin profesor. Ja, është, mendej se është kulturë, sepse me thyrë profesor nuk është në qmim, është... Jo, po me gjithat, trajnerët nuk janë profesor. Titulli lartë, kush shkohet. Është titull akademik. Në Shqipëri, zakonisht i thirë gjithë profesor. Pendim trajnerit Alban Hysenit, që a i thirë gjithë profesor. Gjithë trajnerat që kanë qenë Gjilane, ju ka referu profesor, edhe këto kemi për Albanit, po me gjatë unë menoj që është një respekt. Unë nuk e di sakt cili o profesor, cili nuk o, po... Në Kosovë, vetëmi trajnerit në futbolu që është edhe profesor dhe që i referuemi është Zirbi Cukulli, jabë mëse në falë të dikët. Që e jënë të dy trajnera këtu, se cili trajner ka qef me thirë profesor. Edhe për kjo është një përësujë dhe që më ju drejtu profesor, është një farë njërë, një farë respekt. Apo jo? Respekt, është një farë respekt, është një farë respekt. Bërën krejto për një relaksu këtë situat. Ndeshje tjera cilat janë zhvillu, Prishtina Besa 4-0, një fitore thell e Prishtinës, Llapi Drenica 0-1, Llapi ASS të Këndjellët, do të ndjekim në ndërkohë gjitha pamjet e golave të këtyre ndeshjeve dhe pamjet të tjera. Trepsha 89 Veronikli janë doa në paqe. Si i komentojni, zotëni Munishi, po filloj me juve. Besa e sa po inkuadruar në Super League me një nam të madhë të historisë, 4-0 nga Prishtina Haup. Qërë, Besa është një skuadër që në planin organizativë është shumë mirë. Dhe me thonë, po të qalojnë vetëm në fushën e blerë. Tash, ku i kanë defektet, ata e dinë ma mirë dhe ku e kanë planin ose strategjinë e tyne. Thonë, unë e njofë personalisht njeri unë që e ka privatizu Besën, është Ylli Kulloshi, menager shumë i fuqishëm, edhe njeri që me të vërtet nuk e njohin mirë njerëzit të, po shumë i fuqishëm. Me thonë, punon me elitën e futbolit botnor. Edhe tash në planin e lojës, a e kanë nënqmu ligën, apo ku është problemi, a kanë menu, asa jaksi nuk mundet 25 lojtarë tri me i promovu. Promovohen 2-3 lojtarë tri, për krak, këtyne lojtarë me përvojës e lojtarë që janë kvalitativ.
nuk ka 25 lejtar të ri kërkon me i promovu, dhe më thonë është totalisht gabim, ideja. Nuk i ka hije klubit Besës që vetëm kështu të faktikisht pëshit e kam boni fitore me 389, mirë po këto ndeshje tjera me thonë drejten ma shumë jënë shetit në për ligë. Prishtina i ka ardhë një momentin e mirë ndeshja me Besën, por edhe treneri Prishtinës ka deklaru se testi i vërtet është me Feroniklin këtë gjiro. Po, mirë po gjithë se se për atmosferë, për pas disa... Rezultateve jo fort knashme. Po, jo fort knashme që nuk kam pas krist lojës Prishtina, po ka pas krist rezultateve. Po, sepse lojën kanë lujtë mirë, ndoshta kanë qenë pak të frustrum para portës, ndoshta... Disa lejtarë nuk kanë qenë pozicionet e ty në e kështu me ratë, po lojen si loja dhe... Transfereve, vumë, arë, treneri, disa është kompëni... Atë shetësën, atë frikësën Prishtina me këtë loj, me këto rezultate, kjo rezultat i fundit në basë, Ismet? Da, disi është puna. Qatë që më fokusu të skuadra ime, që me të vërtet, vetëm kur të më vjenë rani, shofë këto ndeshje tjera, që për shembul, ka lujtë Prishtina, unë e këmë po ndeshën një ndeshë tjetër, për shembol, vetëm puna rezultatit e ndrojsha programin. Por, unë jam i fokusum të klubim, asë nuk më frikësan, asë një skuadrë tjetër, asë nuk më trimnan, jam fokusu të ekipi. E qa? Zotin Satovse, Zotin Munishi tha më herët që ndoshta Besa e kanë nënçmu ligën edhe ka marrë shumë lojtarë të ri për me i promovu, ndoshta jo eksperienca e tëne nuk po arrin që ata me të regu rezultat. Se vlerësoni ju këtë dhe se vlerësoni faktin që ata e kanë një trajner të huj, a mendoni që e njësa do pak ligën dhe mentalitetin e futbolit në vendin tonë? Jo, Besa nuk e ka nënqmua e njëri që ka orë që ka morë klubin, sepse Besa jo. Se une këmë thonë prapë dhe nuk pajtojnë asë njerë, se une gjithë mune këmë thonë dhe jam jesë masat një vendimi. Me një Besë të fort, me një Vlaznin të fort, edhe me një Liri të fort, Superliga ka të tërgjeshi. E deshtëm apo se deshtëm, kjo është reale. Por nuk ka logik, komplet dhe vitin me 100.000 probleme Besa vjetë, ju kanë hjek pikat, të i lejtarve obligime për shkallë këtë borqeve, të i këthyë borqet, të i marë pika, të i këthyë me 100.000 të lashe një arrijet me i nëkadru në Superlig, edhe të i fali diku i klubi, edhe të vjenë dikush, me bazë deklaratës tina, aj kishë pamenu që i këtu futbolin, o ardhë aj me shpik, më kullu futbol të kur. Bazë në deklaratës që edhe në njës ta këtu ishë pak manë njështë ata futboli, po lyke, këtu po lyke futbol. Aj ka menu që në lujmë rugby. Zerë kështë pamenu që ti, pa ka logik ti me shti 2004-shin me lujt me një super fuqi që është Balkani, që është Gjilani, që është Drita që ka, që është Prishtina, me shti thimin 2004-sha me lujt ti një rang me ta. Unë pajtona me nëse kanaj projekta fa gjatë dhe okej, ta kanë dhënë mëncim, bëne besën be, edhe në ka drejkë da djenë të ri, po, meri 3, 4, 5 që janë matë zhvillu, matë, ma të avansum, bashkan gjithi aktyne lejtarë me përvoj, po Besa nuk e meritan me konë këtë rejqin, këtë gjendje që është. Po rezikohet liga, Faruk, si kur vitin e kaluar që i kishim vështrin, dugagjinin... Edhe vjetë, edhe gjithë vjetë, ka një skodrë për del që pja prish jeshin. Një vjetë ke keku. Një pikë, vetëme nuk e murë. Krejt ekipet më nëjshin më nëzirë me keku. Ta është krejt ekipet më nëjshin nuk është problemi që një Besë, është problemi që për zbe ligën, për zbe kampionatin. Po, a të flasëm për Prishtinën, si për është e Prishtinën, pas aty në rezultateve jo fort mira, ndryshimeve në fillim të sezonit me trajner, me shumë lojtar, edhe në base nuk mund të kemi edhe një analizë saj përket saj ndeshe me Besën, por Prishtinën kështu... Po, edhe të Prishtina... Sidomos para derbit me Feronikin i tash. Nuk mujmë bajtu as të Prishtina, sepse... Pra për linat të trenerën, ndërrojët një trenerë i cili nuk është që s'ka posë rezultateve, nuk është që s'ka posë dollë kër rezultate. A mo vjen një trener tjetër i cili ka rezultate ma shumë? I cili pasë nuk ka rezultate ma shumë. Vjen një hjeket një trenerë, si në basë deklaratove, hjeket një trenerë që i thëhet me në garantu titlën.
Vjen ky tjetër, tash se di ky nëse ja ka garantuar ky titull, nuk më thon prap, le t'ja merr Federata, le t'ja çka kupën Prishtinë sot. Ço shto ka qen, am smboz dolgut, Atina ju ka thonë që janë garantuar titullin. Do shta nuk ka qenë kërkesa e njëjtë për trajnerin e ri, sepse nuk kemi diçka zyrtuare. Po okay, detyre, nëse ja ka garantuar ky titull, na pedim që Prishtina pas ka më bëu kampion. Nuk mujna me spekulu, domethën po. Domethën Dalku është me të vërtetë që ka pas sukses me Prishtinën. Edhe ka stabilizuar Prishtinën. Domethën këto e kemi thonë në çdo emision. Në finale ka mujt një super ekip si Ballkani. Fakt na ok, kemi qenë të lodhën sepse BT-ja një mas qenë. Mirë për e ka marrë kupën. Edhe ndoshta ka qenë veprim i ngutshëm, por nuk bën tash edhe du të me lonë, edhe këtë trenerin që o ardhë, du të me lonë të qetë. Me thonë, nuk bën tash me bo presion të këtë trenerit që o ardhë, tash kë besoj që tash pas disa gjirëve ka situatën e kjartë, sepse o bo tash një kohë që o ardhë aty, nuk është trener që nuk e një ligën e Kosovës. Pikrësht për atë që është një trener, nuk është trener, po. Unë s'kam kur gjokëm se bëllim për kontra zi, e kam shumë ikë mirë zi ka amatorë. Qashtë. Edhe shdo respekt, unë kërë flasë këtur, nuk flasë, unë që ja kam i noti dikuj, asë me zonët, qashtë. Për menimin të amë, shdo njëri që jep kontribut sport, unë e kom e respektu gjithmonë. Qasë i tipi ja, me respektaj. Edhe ata, unë e kam shumë ikë mirë zi ka amatorë, nuk pëtham pëse ka ordaj. Unë po flasë pëse u ndru një trener kur për menimin të amë ka budi qka një ndryshim të Prishtina. Edhe ka marrë një trofe. Problemet që ndodhe në Evropë që s'lujti Prishtina ta. Plus asojna, për i largohen litorët matë mirë një kip që i ka, që ti nuk për i në gjendë e mi anon litorë që për kërkënaj, edhe plus për shku për i thonë, për i thue, a ma garantën titlin, kjo më duket e pa legjikshme muse, jo që ka orë dhe kjera ma dorë. Duket legjikshme i Smiti se ka marrë Armendin. Se, jo që... I duket e legjikshme... Jo, por nuk besoj që asë për i Smitin, asë për kërkon nuk është kërkesa arsyshme me lyp me u garantu titullë. I kemi edhe njerë të janë drejtor... është pak... Nuk besoj që dikush lyp me e garantu titullën. është pak keq për shembull se... është pak keq... Unë këto e kom bua dhe vetë kur kom qenë trener në fillimet e mija. Edhe i kësha sugjeru për shembul trenerve që raportet edhe ato robat e palamet, klubit, mos mi qitë jashtë klubit. Me nejtë korekt, gjithmonë në raport me klubin, edhe kur dalë shpej klubit. Nuk pëthëm si Armendin është ta nuk mirë, po nuk bën me dalë këto mua bete. Asë nga Prishtina... Qa do është me thonë që ka shkarkuë? Kush? Ka një për qefë. Kanë shkarku. Pse të kanë shkarku? Pse më kanë lypë, me ja garantu të titën i smetë, ka thonë të jori shumë sinqerë. Në regull, unë nuk po, adin, unë do me thonë... Vosta tina, jo unë, vosta ti që ku unë vetë të lipë djerë morë. Shikoni, nuk o doshtë, pëtë një kryesin, ata e dimë pëse më kanë shkarku. Në thonë, ata du të mja pagu kontratën nëse ka posë këtë kontratë, edhe asë nuk bënë mu lodhë më në futbol të Kosovës, me thashe thome, pëse më shkarku, pëse nuk më shkarku. Unë kom një, thashe thome, për Balkan, sa treneri o ardhë. Edhe kanë thonë, pëllivesh një barazim për jatë. Apo kuptanë? Ja, po kanë mu lodhë të e brita të barazim, apo kuptanë? Po, sa treneri u ardhë, apo merë vesh, edhe kështu, por tash nuk duhet raportet trener edhe klub në futbolin e Kosovës. Duhet të mbetim brenda. Duhet edhe na, për shembull, i kemi të dy polë që duhet mi qunë nivel tjetër. Mu për këtë arsye po m'pëlqen Gjilani që këto raporte këta po i qojnë nivel tjetër, Farok. Ti ki drejtë si opinionist, mendimin që a pëthu, ose asi. Mirë, po klubi Gjilonit, në raport me trenerin, neve përna mëson diçka në futbol të Kosovës. Kush dënë me pranu e pranan? Kush nuk dënë? Me që u hapë këtim? Unë me ndërë bëzit gjithë trenera dhëtë me qenë krenor, me punu në Balkan, me punu në Gjilansët, me punu në Dritë, sepse një sen i vetëmi nuk i mungon. Kjo është e mire e trenerit, dhe me unë e klubi që organizan. Shkon në Dritë, i ka gjitha qka kërkuat, i ka treneri. Shkon në Gjilan, i ki njëtë, organizimin njëtë perfekt. Këtu tash, treneri du të mi kalëzua fësit e veta. Për para, trenerat nuk i kam posë këtë kushte. Se unë jenë morë me në gjithë, tash nuk miren, tash treneri, unë e që sa me se kam i informatën, se i smetë e trenerve, këtë klubet që janë,
Asë ma të vëglim problem nuk e ka, veç punën e stërvitis e ka. Kjo është aja e mira dhe maun edhe për parësit e trenerit. Njëm kërë që është klube për ligën e Kosovës që janë super të organizume. Dhe me thonë, këto klube dhe me thonë, 5-6 klube në edhim dhe me thonë, këto që jemi asë, janë super të organizume. Nuk po thonë asë të tjera që janë ma pak të organizume, por si do mos, dhe me unë flasë për klubin të, edhe dijet në futbol të Kosovës dhe me thonë, por, janë me të vërtet super organizume edhe është mirë. Me që u hapë kjo tim, a keni shkurtimisht, a keni kërkuar dhe një aprena i treneri me ju garantu titullin kampion? Jo, është absurde kjo, po ajo shka është nështë a brengose edhe që ndoshta me kalimin e kohës dhe që kemë fillu më vedisu, është fakti që në futbolin e Kosovës ka shumë njerëz që silen për rrëth klubeve e që nuk kanë lidhje me sport. Është sportit sa të këdo, është, mund me thonë që është tujse i njëjtë ose i njëjshëm në aspektin e menagjimit, të organizimit, është paka shumë i njëjshëm. Pjesa tjetër është ose problemet e futbolit kosovarën, përgjithësit e klubet që i kemi gjithmonë, këto lohatje, këto kërkesa që së janë normale, është përshkak sepse udhëhiqen prej njerëzve cilët nuk kanë lidhje me futbol, edhe zakonisht, ndoshta ka edhe presidenta tilë që kanë lek, kanë mjetë financiare shumë, edhe mundohen me i bo politikat. Është normale që futbolli pa lek nuk mundet me u zhvillu. Por, ndoshta edhe në Evropë, ose në klubit matë mloja, janë njerës shumë pasur që e kanë klubin, ose që e financojnë klubin, por gjithsesi ata njerës nuk marin vendime për me i hek trajnerat, me i bo politikat e klubit, por aktivizojnë njerës, i fuzin njerëz me profileve të ndryshme që di me managju dhe ja vëbesojnë komplet managjimin e klubit. Në këtë rast, mendoj që situatat e drita është kështu që dy prezidentat e tunë i ofrojnë aspektin kushtet financiare, na i kanë bëtë gjitha kushtet, por i kanë lonë dhe njerës adekuat që cilë të ju besojnë edhe na... Dhe nuk lypin garantim të titullet. Sigurisht që është e pa mundur të kërkohet një gjithë. Kjo pula dy presidenta është problem të klubi? Që po i përmen dy presidenta? Ideja është kështu, që nuk është, kumë i ditë, sa formale, është të ke fundit një është në letrë aty, po gjithëse se asë njëri nuk dojnë me marë primatin e presidentit dhe kam mirë kështu. Sepse janë njërë zakonisht modest. Zotë në Rëbele, të ju a kanë dojnë nëherë me kërku dikujt me ju garantu titullin, kampionit, ose kupën? Jo, asë se kemi kërkue, asë se kërkojmë, na e kërkojmë veç me luftue deri në fund për kampion edhe për kupë. Edhe nëse arrinë ata me në të kuptimin sportiv me luftue deri në fund, na i rrimë brapa pjesën tjetër, si kërësi i krymë obligime tona, kryetari është pa vrejtje sa i përket punës vetë, na pjesët tjetër e stafit mundohme me ba matë mirën, trenerje ka punën e vetë në Gjilan, lejtarët e kam punën e vetë, edhe ketë ky ekip i njerëzve lufton për me mëri titullin. Nuk ka të garantumë, sepse po të ishte aqe letë, investon i merë 30 lejtarë, 40 lejtarë, e blena titull, po në Gjilan nuk kërkohet titullin. Po kërkot të luftohet për titull. Do të ndjekim pamjet e ndeshës Llapi Drenica? Farukin për dy gjëra të Llapi Drenica. Të Llapi shpatitet, mirë po Drenica një fitore që nuk duhet në shmuar. Ka bashkësisht formës të Llapi. Qka duhet me cekës e kumë po ndeshën, kretë, do përvom. Qka më gëzën fakti, ka qenë një ndeshë, ndoshta, këgja ku më të s'kumë po një ndeshe me një ritëm të naltë, me një ritëm klartë të cilët kanë tërgu të dy ekipet. Qka është për më cekë, është Drenica cila ka posë shumë probleme në fillim kampionatit, ka fillu e pa pregatitne, ka posë probleme ndryshme, ndoshta kjo pauza e komptarës që ka qenë i ka shërbyu për të mirë Drenica, pëse ka qenë edhe në pregatitje, në edhe Balkani, edhe Drenica kanë qenë pregatitje, edhe e kanë shurëzuën maksimum këtë pauze në që kam posë, edhe ajo duke ashtu që në Shqipëni gjithmonë jënë terenet artificiale ku punohet, edhe kjo i ka shku për shtatë i Drenica pëse ka lujt në një teren një që shka stërvit gjatë kësoj pauzës. Qka është për me cekë është angazhimi i futbolistat Drenicës këndeshe, cila unë pomenoj që e kamon ma shumë se 100%, sepse vetëm me atë angazhim kanë arrit me fitu ndeshen këndër Llapit. Llapi, jo që s'ka lujt, krasi me ndeshje tira të cilat ka posë shumë pak prej lojës, për ata edhe s'ka shenukë dhe s'ka posë rëzdote. Këtë ndeshje ka posë shansa në pjesën e porë me kryrë, ndoshta me shenukë,
Në anën tjetër, një pjesë Denerica e shfrytëzoi një gjysmë shumë rast, më thonë, edhe në ka fundin drejt ka shumë të ta shtojë përsin. Po prapë tham. Po te lobi unë thash edhe më herët. Është problem jo vetëm e kemi taj... tonë pjesën atje këtu live. Jo vetë, jo, tash e thash. Është unë për vetë po flas si trener, unë gjithmonë nisna prej vetës. Me i morë 15 futbolista në brana 3 mujtë, me bo ndryshim ma shtë madhë, unë për vete isha tut me morë ekipin me bo atë si ndryshim, sepse është e pa logikshme. Është aqë fështirë të komponu ekipin? Fështirë me komponu ekipin, sepse se cili lejtarë vjen, se cili lejtarë ka karakterin me vetë. është problem për një kohë shumë shkurt me formu ekipin. Për që ta, unë e këmë thonë gjithmonë një më konë me punu në stazat gjata. Qysh? Tash më stili vdej që jenë këtë zonë, unë së më mërzit në kushë këtu, në që ato që e ka me thamë. Po tash drita ka punu në mirën të mirë, Balkani ka punu shumë mirë, atë që ka ju ka ndesht, 3-4, Gjelane është që ka ju ka ndesht, edhe Prishtina nuk e ka strategjinë e mirë. Edhe Prishtina si këtë ju ka në ljargu shumë lejtarë. Po se Prishtina si ka në ljargu shumë dhe ka në arë shumë lejtarë. Shumë lejtarë, me shumë probleme mrena, dele bën transfer, bën bastik, merë lejtarë 85.000 euro. Lilajnë. Edhe kur tash, kur te këshërsh, 100.000 probleme tjera mrena. I lutë lejtarët mi a folë ka një rrugë e gjysë. Del mërë lejtarët 85.000 euro, sa është të legjikshme kjo? Ti të masëpore dhe të mi krye punë në shpetonë që a i gjitha në me do në këjshi. Ti punë të tua lukë në shpe, e po del në këjshi. Para se dalin te... Kjo e unë më për vetës nuk më me kuptu. Para se dalin të ndeshet e gjirës Mesjavës, gjirës 7, shpejt 3-7-8-9, Feronikeli me trajner të ri. 3-7-8-9 me lejtarë kryesë është 3. Po edhe treneri për lindha menet e deklerat e tina në livdej futbolin e Kosovës. Usë di ku ka jetu vloka, që nëjë futbol Kosovës, a qush ka ardhë, qush ka një shtetë kur se nxë futbolin, se nxë kampionatin. Thot, më ka pëlqyje, ju më befazu me futbolin e Kosovës. Ndryshe është me konë mrena atë. Ndryshe kur shek shto, a ndryshe atë... Po, po, me gjitha të... Ndryshe është kur të merë përgjësin. Vetje trener. Se letë është me full këtu, po Ndryshe me po Milanën televizor, ndryshe me konë treneri Milanës aty kërë. Jo, jo, nuk diskutuat e, ajo nuk asë që vjen shpreje, po një ndjeshtë e cila dy pjesë, kam ujtë Frenikli të shenojnë pjesën e porë me 2-3 raste, kurse pjesën e dytë mendoj se Trepqa ka dominu totalisht dhe ka posë shonsa shumë dhe ka posë shumë prej Lojës. Ajo qka duhet me cekë edhe qka sepse unë nuk jem lokalistë për muhe, unë kum lujtë këmë posë fatë me lujtë jashtë, unë nuk i cilësëj lejtarët si të venet dhe të jashtë. Unë i cilësëj, kanë cilësi apo s'kanë cilësi. Lejtarët për ligës. Veç për një, nuk pajtona. Nëse vjen futbolist në Kosovë, do të më orë që e bënë diferente. Nëse vjen trener i jashtim, do të më orë na, aj trener, që na më shku më i pësu pëtina. Për këto, edhe s'ka kush që më ndërën me. Dhe mendojnë një unë e i cekët dy futbolista. Dy futbolista ose tre që jënë litartë vendorë. Êshtë litarë jashari 389, kapiteni, i cili është një formë shumë të mjerë, është litarë vendorë që i pebën diferencen. Edhe Emir Lindoku është i Kosovës. Edhe Këqiku me Sadikët i kojë është... Po, po, është Gjelani. Të tre litartë, qka është na për më mburë këtu, jënë të këtuit që i pebën diferencen. Nuk pebën diferencen këta që i povinë, që i pebën buj, povinë transfere, po pebën litartë që duhet. Kjo është dëshmi që na kemë futbolista, këta që povinë për në ndimojnë me ngritë cilësi nuk diskutohet, sepse ti nuk përmarë shemë dhe progrën e Gjelanit. Cuculli. Unë e Cuculli këmë lujtë vetë në Cuculin. Unë e kërë këmë po progrën e të lujtë në Koks, për veti më ka impresionu e futbolist. Nuk diskutohet që e ngritësin cilësin. Jënë të mirësa orën për përcimet edhe lejtarë cilësor. Sepse na nuk mujna gjithë me lujtë me futbolist vendor na duhet me jetë përpora, duhet me ngritë cilësin, tu e këpru lejtarë cilësor. Shuhem tabelian, Balkani prinë me 16 pik, në vendin e 2 është drita me 10 pik, Gjilani i 3 me 9 pik, Prishtina e 4 me 8 pik, Poajtë sa ka në vendin e 5 Arbria, në vendin e 6 Drenica, ndërso në vendin e 7 është Trepqat edhe që 9 me 7 pik, Feronik i 8 me 6 pik, Besa me 3 pik dhe Lapi i 10 me 1 pik. Kjo e mërkur në asiel Superderbin. Balkani dhe drita do të ndeshen në Suarik. Ti pysëm, për shemblë, Valonin ka mundur të jetë ma shumë, ka mundur të ketë drita pik ma shumë, Ismet ke mundur të kemi edhe 2 pik ma tepër.
Çatë që kemi merituar. Është... është reale kjo... Barazimin që kemi marrë me Gjilanin. Ka mujtë me fitu Gjilani, kemi mujtë me fitu edhe na. Ndeshe është kry Baras, ka qeni ndeshe shumë e mirë. Besoj që Gjilani me neve ka lujtë ndeshen matë mirë të kampionatit. Unë ashtu me dhone kumë pa. Edhe na kemi qenë, do me thonë, shumë të knaqen që kunder një... Super Gjilani. Po, kunder një Gjilani të forë, do me thonë, e kemi marrë një pikë si musafer, por na nuk kemi shku për një pikë. Edhe nuk do shkojmë kërkon për një pikë, neve do dalë një skuadra që do të na mundin, se nuk jemi Barcelona në asë. Edhe Barcelona në mundin. Po, në kameta, e pja soj Barcelonës, në kameta, në kameta. Po, Valjan, përbalja me Balkanin. Përbalja kryesore dire më tani, në base mas ndeshës me Gjilanin, mirë po, duke logaritur dy ekipet që ishit në luft vitën e kaluar për gjithë trofet, si do t'i qasin i kësaj ndeshe, që a pritni nga kjo ndeshe dhe si duhet të mposhtet Balkanin në shtëpi që është një kundërshtar i fort? Se si duhet t'i qasin, unë mendoj që nështë nuk jem person kompetent me full për këto, sepse është treniri apo shtabit teknik që e analizon. Në kështë nga bjen zotrin në ju, se i kemi dësa pyqe me abu. Pa tjetër që pu. Faleminderit. Përsa i përket... Nëse ja pojmë, se kemi fëtu endë. Se i përket nuk e ka shumë me qefaj me dojnë për televizionë. Po, pikrësht, duke di që nuk e ka me qef, thash qesë në pëzdit paljak mushme me publikesh me premtu. Nuk ka problem, se nuk është diqka. Sa i përket ndeshës, mënoj që nuk ka ndeshët letë. Nuk mund me cilësu asë ndeshët që është e letë, sepse përshirët për jashtimisht besës që ndoshta përshirë që nuk është shumë nivelin e këtyre ekipeve tjera, gjitha ekipe tjera kanë të regu lojrat mira dhe ka pas rezultate ndoshta dhe me thonë befasuse. Sigurisht që dhe kjo ndeshe do tjetë prej ndesheve shumë të fështira, sigurisht që si që është edhe ndeshe me Gjelanin. Nuk kam e pas ndeshe djetë, po që zese menojmë që jemi përgadit që ti marim ndeshet një nga një, kemë bo maksimumin rrëth qështet organizative, sa i përket neve si klub, si kryesi, nërsa pjesa tjetër i mbetet shtabit teknik që ata të përgadisin ndeshjet edhe t'i qasin si cilës ndeshjen këtë rrasa dhe kësa e me Balkanin. Gjithësësit qdo rezultat nuk do të thotë që do t'ishtë ndo një përfasi. Jo, sepse është ende herët, por... Edhe është herët, po edhe është derbi, është rivalitet shumë madhe dhe nuk i ditë. Cilësia që aty. Ismet, një super duel do t'jetë Balkani me Dritën. Do të duke i logaritur të dyja skuadrat, mirë, po si do të paracitet skuadra juaj kunder një ekipi që vitin e kaluar, sezonin e kaluar ishte kampion? I kemi disa përparësi, do me thonë, në këtë ndeshje. Mas pari... Jeni vendas? Jemi vendas, e dyta, për shembull, Drita vjen prej një përbalje shumë të fort me Gjilanin, o shumë e rëndësishme. Edhe na vim për një përbalje të fort, neve e kemi lujtë ndeshën të premten, Drita e ka lujtë djelen. Ja, ty të fushem. O shumë e rëndësishme, dikush menon. Fakti i tretë është që na kemi pas ko me bo fasë përgatitore, as Drita, as Gjilani, as Prishtina nuk kam pas ko, sepse kam pas momentumin për me lujtë në Evropë. Do me thonë, jënë skuadra që kam bo pak pushim, kam bo dostrivitje dhe në freski, kam shku me lujtë lojtë e Evropës. Kjo është shumë e rëndësi. Na e kemi skuadrën ma përgatitur në ligë fizikisht. Jo që ata, edhe në të shakon trener i Dritës, apo i Gjilanit, edhe në kësha vepru njëjtë, sepse nuk ki hapsin me ngrit skuadrën në aspektin fizik. Krejt që ka është, punon me rujtat formë që e kanë, edhe punon në aspektin taktik, kur të përbalësh me skuadrat tjera në Evropë. Dhe me dhonë këtë aspekt i kemi përparësit e tonë. I dim pikat e fortat Dritës, i dim edhe pikat e dobta, por krejt që allëm do të më varët prej neve se na nëse i qasim i lojës mënyrën tonë, se si i qasim i na lojës, atëre na nuk kemi pas dirisht ashtë në problem me ndeshjet në shtëpe, onë e din edhe kundërshtarët e tonë, sepse luës shpejt, pak ja vrisëm dozën këtyne ekipev të Superligës me shpejtësia dhe kur po dalin Shkoda me Ferrari në autostradë, është pak problem, po kjo është e vërtet, se njerëzit po asip, po është shumë e vërtet. Na mujna dhe në parametra, mujna dhe me po
Ka qenë edhe vitin e kaluar, po sidomos si vjet, domethënë, në fusha të mira, në fusha të shpejta, kam pas problem me ne. Po. Zotri Rovelli, Gjilani do të luaj një ndeshje me Trepshën 89. Me Trepshën 89. Po, duke parë këto ndeshjet e fundit të Gjilanit me Trepshën 89. Jo një përvojë e mirë. Ç'a pritet nga kjo ndeshje, ç'a do të përmirësoni? Tri ndeshjet e kaluara, dy humbje dhe një barazim kemi pas me Trepshën. Për atë do ju thash. Nuk kemi kalu vitin e kaluar mirë me ta. Absolutisht, po tash çasja ka tjetër. Serioziteti nuk ka më munguar. Kam u kanë angazhimin 100% dhe normalisht him për 3 pikë, po gjithmonë të e pas parasysh që Trepsha ka një ekip mirë, ka lejtar 3, cilë po vrapojnë, po angazhojnë, po lujnë dhe nuk do tjetë, absolutisht e letë, vetëm se ne nuk kemi zgjidhje tjetër, ne him për 3 pikë të rallës, edhe pasaj vazhdojmë tutin kampionat. Për ndryshe, Trepsha është të bëha parasitje të mira, lejtar individualisht jashtëzakonisht mirë, po cilë djemë po lujnë pa një presion madhë, pa shumë komplekse, pa shumë respekt për kundërshtarët edhe pa arrin rezultatet mira. Po. Si i vlerësoni? Dy derbi. Po, në fakt. Jo, kemi edhe loj tjera, për shambull, Besa me Lapin, shumë jam Drenica, Albria, e pata për to, Feronike i Prishtina, Balkani Drita, si ndeshe kresore të zile së shtatë. Po, të fokusohemi të Balkani Drita. Sistemi i Gorav të knesi vjetë, me përreshtim Besë të cila, thamë edhe marët e Kazbe, ka me pas shumë derbi. Nuk do me thonë që Njestra, Balkani dhe Drita është derbi, ka me qenë Balkani me Gjilanin, Gjilanin me Prishtinin, Prishtina me gjitha këtë skuadrat, ka me qenë derbi. Drita me Balkani, Drita është, pa diskutim, kampioni aktual, lunë me një, dy ekipet e cilat për momente në ashtë agëzojnë fundën matë mirë, nuk kanë probleme me lendime, edhe më për ata në ashtë edhe është derbi edhe gjire kësoj, ndeshe e kësoj gjirës. Në onën tjetër, Gjilani Trepsha, cila nuk e di sa ka arrit Gjilani t'i rekuperoj lendime që ka posë, probleme që ka posë me disa lejtarë cilësur, me disa lejtarë që i ka shumë kresur, në ashtë do me thënë s'ka posë lendime kërën e funit. Nuk ka historit mirë me Trepshën në sezonën vitën e funit, por prapë se prapë nuk diskutohet sepse Gjilani shijet si favorit, se mbrana për mbrana skuadrës ka lejtarë të cilët mund me bu diferencen, edhe pse Trepsha ka luan mirë, edhe pse Trepsha luan vendas gjithmonë një futbol shumë të bukur, shumë atraktiv, por prapë e thamë, asë një ndeshje nuk është e letë, gjitha ndeshjet kanë me qenë derbi, gjitha ekipet kanë me posë mundësi më ndeshë se cila me se cilin. Kjo vjen shprej edhe sa mujnë ekipet, sa mujnë trenera, sa kanë kapacitet, sa kanë mundësi me rekuperu ekipen kur qdo dy të në tretën dit i bjen ndeshe dhe duke ashtu këto se cila ndeshe ka me qenë, ka me posë derbi, ka me qenë derbi edhe. Derbi në Beta. Kjo ka me qenë problem. Sa kanë mundësi me rekuperu ekipen, me regeneru ekipen për ndeshe, sepse jo është erori, me të vërtet erori, shumë një gjeshën. Edhe kjo edhe klubët edhe litorët nuk kanë ndoshtë edhe fajtë, sepse kjo eror pak e ka sa duke dhe i shtinë vështërsi, edhe trenerat, edhe futbolistët edhe gjitha mera. Edhe vlenë me të kësu që kur është orari në gjeshëm, o shumë e rëndësi me posë skuadrën fizikisht pregadito. Regenerimi bëhet ma i shpejt, nuk ka lëndime, në vend që mi lujtë 2 lojë rësht, lejtari mund mi lujtë 3 ose 4 lojtë mërkuret shtune, sepse edhe na pavarësisht që jemi të pregadito, nuk kem qare va bërë rotacion. Dikon me një ndeshje, sepse na tash do të lujmë 7 ndeshje me radhë. Një e kemi lujtë, ngellën edhe 6. Do tjetë jashtëzakonisht vështirë dhe na nuk kemi në për klube, nuk rrimë në për qendra stërvitore ku të na është regenerimi i mund shumë sikur të ekipet që i shojmë natë Premier Ligës ose të Bundesligës ose se të na janë kushtet ma modeste. Sigur na t'i këshim pas elementet e regenerimit, qendrën stërvitore, kompleksin, ushqimin e kontrolum, pas taj suplimentat, gjitha që a shkojnë ato, do t'a këshim pas ma kolaj. Na e bartim një bar pak ma vështirë, për që ato ka lëndime ma shumë të na, për që ato nështë ta do t'bjen tempo pak në 2-3 gjirët e radhës, kështu që këto e në gjona që do të përbalemi. Edhe problemet si duket me terenën, Balkani nuk diskutuat që ka probleme kër lunë si Mosafirë, sepse të në kuën së të vitë me një teren artificial edhe shkërën lunë për shemë sikur në Bilic. Unë përmenimin temë dheri sa o abjentue,
balkoni, ndoshta edhe tereni, po se mos të harrojt me cek, edhe të lodhë me dëfar topa, shë si ku i kanë marrë ata topa, luhet liga me ata topa, që mu imi kuptuaj, luhet lo super liga me dhe topa që i qënë fryma, fryma i qënë ata topa. Nështë i ka qënë fryma e forë, se në nobilisë atë. I kumë pravuaj, smet, a keni luhet me qëta topa që i... Me ata kemi luajt. Unë po mendoj që s'jan adekuat për me luajt Superliga me statu, pa s'jan. Mendoj që do të me s'jan, do të mos zgjedh një top oficial, gjitha klubet me luajt me të njëjtin top, me shku me luajt në... Krejt Superliga me luajt me një top. Edhe me stërvit me që top i me stërvit. Normal, normal. Ti stërvit me top, une i kompost të topat për shumë si stërvit Gjiloni, Drita e Balkoni. Këtë stërvitit me këtë topat tjerë, kurse shkën ti lunë me Arbrin, lunë me top, si ballon. Ko kjo është shumë lunë rol. Do të jasim për... Onë mendoj që dohet një top oficial, o shumë e rëndësi, dohet bëhet, dohet, do me thonë, edhe federatat mledhen, edhe presidentat e klubeve, të thojnë që mu lytë me një top, të bëhet një top oficial... Zyrtari i Superligës. I Superligës, po tjetë top i mirë. Jo top, do me thonë që nuk i plëtson kriteret. Ismet, falemderojmë shumë që i shqetson të misafir. Falemderit. Sotri Robeli, falemderit shumë që i shqetson të kampionit. Falemderit. Faleminderit zotë Nisatovci, faleminderit Valjan, urej që jemi prapë, suksese klubeve që mirja. Suksese në ndeshet që i keni tani. Faleminderit. Faleminderit që i shqitësonte. Kjo ka qenë gjithë shka për të javë, ne në arjen në kampionve takohemi të hanën tjetër për në diskutu ma te i për rëfë dy gjirove që do t'i kemi një në mes javë dhe një për vikend. Po, ndirja të herë, miru pafshim, qëndroni me kanalin tjetë. Natër mirë.